طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Jemi tek libri Umdatul Ahkam, baza dispozitave. Jemi duke folur në çështjet e fikut. Në dersën e kaluar kemi folur për namazin e xhenazës, qëndrimi i imamit lidhe me të vdekurin. Sot do të flasim ndalimi i zemërimit me vepër apo me fjalë. Secili musliman kur t'i ndodh diçka, shfaqet diçka tek gjuha e tij, tek veprimet e tij në përgjithësi, kur ka ndonjë sprov, i vdes dikush apo dhe fatkeqësisht ka disa prej muslimaneve mas shumti grave që i godisin vetët apo shkam gjetë mu, pse bash mu, ja rab, paramendon një fjale, thot subhanallah, e hidron Allahun azza wa jall. Në çështja nuk është hajgare. Duhet më ju bind kaderit Allahut subhanahu wa taala. Shehu Themin rahimahullahu taala e ndon durimin disa lloje. Durimi mustahab që është i pëlqyer, që kjo nuk është obligim, alhamdulillah, se është bajgi e vështirë. A di çfarë durimi thot? Kur Allahu ta çon një bela, ti më ngrit durrët dhe më thon ja rab, faleminderit që ma çove. Këto bajgi o vështirë me mo. Ko gjatë dëvot që më konë me ta marrë fëmin, për shamo. Loqkën e zemrës. Edhe ti mu që natën, pjesën e trit natës, mu që ja arab. Alhamdulillah që më sprovove. Problem është kja. Problem. Po alhamdulillah që s'është wajib, që s'o obligim. E obligimi është, me të rjadhin lotët, po mu knaq me caktimin e Allahut. Jo mu hidhru me caktimin e Allahut. E jo si disa ditët e para për shembull, i godasin, piskasin, bërtasin, ku e dione, mas 3-4 dite kur ta pyet qa, a bune sabër, po bëjmë valla, po çfarë po bëjmë, ti 3 ditë qa bone aty. E qove një mahall në kohë me qove aty. Sepse pejgamberi sa më ka thonë, sabri është goditjen e parë. Në moment, a keni vret për shembull kur ti vdes dikujt një afërm, tash qysh kom i kallëzun e nonës. Qysh kom i kallëzu babës, qysh kom i kallëzu filonit. E kom një rast të ty, i ka vdik fëmija, vllai vet i ka vdik, ai vllai vet është në Maqedoni. Edhe nona vet nuk pe din që i ka vdik. S'po dita qysh mi kallëzu. Me bo mi kallëzu, tha, s'muhet. Po tha, alhamdulillah që ai s'ka thirr shpesh, gate ka qu shumë, thirrën janë muja, ku me ditu në, dhe gjyshe kanë, edhe tha qështu pjam shtjelli. Po herdo kur do thash ti kimi kallëzu asaj. Gjeje metodën e duhur edhe çka me bo për ma bën. Ti kimi kallëzu e vllatash. Gjeje një metodë, një kod caktuar ku mundet ajo me bojt edhe mi kallëzu. Edhe pse është vështirë, apo. Edhe një çështje tjetër është te disa për shembull kur një person e ka kancerin ta zon. Edhe i thënë mos i kallëza. Sa e po mërzitet më shumë. O vllaja, më mirë është mi kallëzu që ai me bo vepra të mira. Ndoshta i kthehet Allahut më shumë. Se thotë unë po drejtona te Allahu. Edhe bëj dua, jap sadaka. A keni vret për shembull disa pleq kur të plakën një pleqni të shtyer, veç bëjnë vepra të mira. Fillojnë me bo sa më shumë vepra të mira. Sadaka, namaz, kret, se e din që edhe a e vrini vllazni që pas moshës 40 vjeçare veç ndryshon pak çështja. Filloj pak më shumë mutut. Se më po drejtohesh ka pleqnia, ka vdekja po drejtohesh. Kur ti ki 20 vjet, 30 vjet, je si të fluturu. Unë vetë pe vrej. Ma shumë po të shtohet frika tash. 46 vjet po të shtohet frika, se pe din veç po shkon ka vdekja. E një prej temave është ndalimi i zemërimit me vepër apo fjalë. Thotë Ebu Musa Abdullah ibn Qajsi radiallahu anhu, transmeton se pejgamberi sa është i pastër prej gjunahut, distancohet domethënë, prej gjunahut gruas që vajton me kuj në rast fatkeqësie. Çto me kuja, dini çka është? Që i ngjehin. Që janë ngjehin. A di që kanë Gjakov me pare i paguajt? Kanë Gjakov me pare i paguajt. Edhe këtu ka po. Përmendove që çështu që. Kreti shtin me kajt, vetë s'kan. Përmëna, aktrimbe, aktore.
Veç dorën e qëtë, po tukjo. Veç dorën e qëtë këtë ja përmend. Ato ojën të kajtë. Kjo është ndaluar në islam. Pastaj thot prej gjunat gruas që e rruan ose shkull flokun. Ndërsa tek moshkujt është ndryshe. Çka bëjnë te moshkujt? Se ka mjekrën, kur ti vdes një afër, e lëshon mjekrën. S'po dia apo dini. E bëjnë disa që e lëshojnë mjekrën, realisht ai duhet të shumë mjekrën për shkak të fesë, jo për shkak që i ka vdek dikush. Po tu tregu demek që unë jam shumë po mëdhimet, apo nëna e gruas apo baba e gruas anë këni, atë dhimbjen me ja kallëzu gruas vet apo dikujt, e lëshon mjekrën. I kalon një muj, 2 mëse prapë rru, e hek mjekrën. Thot çfarë, apo dhe më thonë flokun me hek të gratë, prej gjunat gruas që shqyen apo grisë robat në rast fatkeqësie. U distancu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej këtyre njerëzve. Hadithi 162. Abdullah ibn Mesudi transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk është prej nesh ai që i godit faqet. Kemi pa, ai godisin, kush kam ka gjetë mo, ku. Pastaj thot shqyen rrobat dhe vajton me vajtimin e xahilietit. Kuptimi i përgjithshëm e hadithit. Profeti alayhis salam e përmendi se kush zemrohet me caktimin e Zotit nuk është në rrugën e udhëzimit të tij. Ka thënë pejgamberi sa mos vdes dikush vetëm se duke menduar mirë për Allahun azza wa xal. Se të vjen menim i keq. Shejtani munohet. Ta çon Allah një bela, një sprov për një enar pse akuzon vetveten, akuzoj vetveten. Subhanallah, një hoxha njëni, edhe para 2 ditë po më kallëzon, e kishte hudbën me bo, gjumon, realisht partje po, se sot e dile. Edhe po më tregon, tha, shkova në zyra aty, pe këqyri, tha, desin unë e ku pregadit, po tha, nuk po muj me një email, me zbrit atë dersin. Plus ta dersin përveç që e kishta një email, s'po muj me një email, se email ishta shku e diune për i bon do kode, do sene me një email tjetër, me bo, në telefon me bo ato, yes, no, gjitha këto sene të shumë. E këta shkodet pak spedin këto sene, edhe pastaj edhe atë USB-n e kish harru në shpi, qka me bo diqysh e kish gjet, hajde e gjeti ata. Atë printerin atë në zyre, e ka shtyp si për punon printeri. A gjumojave që po vjen. Hygjëm ngaj të këta që bëjnë me printim, dhe më thonë që mire me printim. Ngaj këni deri sa e bunë se gjumoja po pret, ti tash e ki pregadit dersin, po pa pas një koncept pak është problem, apo të pikat pa i pas. Edhe më funda diçka më tha, du të me kontrolu vetën dikun, tha, ku më shkel, apo kuptan, në shkelje, që kjo është mirë. Më thonë, ma mirë vetën akuzoje. Ama ti mos e akuzo ato, se ti nuk e din. Sepse na kështu me menu për tjetrin i bie që pejgambert Allahut na mi akuzu. Apo, kush kam pas ma shumë sprova? Pejgambert Allahut ka pas. Ma shumë sprova kam pas pejgambert. Edhe tash mi thonë që pejgambert janë të këqija? Ja, se. Ama kjo është me eduku vetveten. Eduku vetveten që ka dalë se ku bone dikur të keq, e Allah më ka sprovu. Apo. Pastaj thot, nuk është në rrugën e udhëzimit, por ka devijuar në anën e atyre njerëzve që kur i godet e keqja, rëmbehen, thot prej zemrimit, sepse janë të lidhur pas jetës kësaj bote dhe nuk shpresojnë me durimin e tyre shpërblimin e Allah dhe kënaqësinë e tij. Subhanallahu Allahu azza wa jall me ta marr fëmin ton luçkën e zemrës dhe ti me bo sabër vallahi. Kushdo që e sprovon Allahu me një sprovë të madhe dhe bën sabër, Allahu ka ma të kompenzu me një sen shumë më të madhe. Shumë më të madhe. Edhe në këtë dynjë ka me dhonë, edhe në botën tjetër. Botën tjetër mos diskutohet. Mirë, hade që u zemrove ti, hade ti shajte, hade ti e godite, a u këthy? Edhe hidrimin Allahut, edhe nuk po të kthehet. Ndërsa në anën e kundër, kur ti po bën sabër, edhe në këtë botë po fiton Allah po ta jep, se ka dua, o Allah në këtë fatkeqësi, dhe më thonë kompenzona me një send mirë. Edhe po ta kompenzon, edhe në botën tjetër pra po fiton shpërblim. Që njeriu apshe sa i dopt është. Të dashurit e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kur i godisten ndonjë sprov, çfarë thonin? I dorëzoheshin caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë, nëse një besimtarit e godet një sprov, atë çfarë bën besimtari? Besimtari bën sabër në caktimin e Allahut subhanahu wa taala.
Nëse njeriu mendon që në momentin kur e ka kriju Allahu Azza wa Jall në barkun e nënës tondët, ka kriju që aty, edhe ta ka qumë me laqen, edhe ta ka shkrujt riskin, ta ka shkrujt caktimin, kur ki me vdek, atëre këtu njeriu e sheh që e ka një lloj lehtësimi. A kish mujt ndryshe me ndodh kjo? A kish mujt ndryshe me ndodh? S'kish mujt me ndodh. Përveç se me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe çka kanë thonë? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Të Allahut jemi dhe të kaj do të kthehemi. Allah na ka kriju, pasi që na ka kriju Allah subhanahu wa taala, prap ke më kthy të ajo, habibi jam. Kjo jetë është si një libër, kopertina e parë, kopertina e fundit. Unë bulu, këtë gjitha veprat e mira dhe të këqija i hinë qëtë libër, edhe në ditën e gjykimit Allah Azza wa Jalla veç po ta dorëzon nëpërmjet me lajke apo të çtojnë veprat e tua. Para më no çfarë të merre është ti kur të pret aty apo të vjen ka djatha ka majta. Gjitha veprat, çdo detaj, çdo shikim djath majt ka qenë shkruar aty. Çdo detaj. Unë shpesh e përmendi, para më no për shkak me pas punë me shtetin, me prokurori, me gjykatca, edhe me ta dhon dosjen, me ta gjujt dosjen. Tak. Je kon çtu, kenet me filonin. Në filon vendin ti që të fotot aty. Je kon sharmont aty, ke fol qëto, ke fol ato, ke bo qëto, këtë detajet. A dhe njëri çfarë stresi fiton. E në ditën e gjykimit çdo detaj, prej lindjes deri në vdekje, krejt senet ti ka shkrujt me laqja. Çdo detaj. Për shëto, alhamdulillah, ka pendim, ka halallëk, mja u bo halallëk njerëzë, mos miri në akë, mase raporti mes njeriut edhe Allahut Azza wa Jall, mi kërku falë Allahut Azza wa Jall, me bo veprat mira, me nafshi Allahu Azza wa Jall ato të këqijat. Qa përfitojmë nga kjo hadith? Këto veprime dhe këto fjalë janë prej gjunave të mëdhaja, i ka qujtë. Do më thonë, me godit vetë vetën, apo dhe kuje me bo, si që bëjnë disa që shtab, janë prej gjunave të mëdhaja. Prej gjunave të mëdhaja. Nuk janë hajgare. Se kjo është mos më kënash me caktimin e Allahut Azza wa Jall. Po të vdes fëmia, baba, nona, pe godet vetëm, pse pe godet? A të ka pyet Allah atë ditë kur ta ka dhënë shpirtin? Jo. E sot po do më marr. S'është pronë jote ajo. Apo që e mojta atë ditë për feminizmin, ti po thuash pronë jam, ti po thuash trupi jam. Është vullneti jam. Mirë, kush të krijoi ty? Kush e krijoi qatë spermatozoid dhe qelizën ves, që po bot fruti, edhe pastaj qka, po bot trupi. Kush e kryoj gjymtyrt, kush ti kryoj? Kjo nuk është pronë private e jotja, është pronë Allahut Azza wa Jall. Për atë arsye këto, që kjo pronë që është Allahut subhanahu wa taala, duhet me shku sipas urdhave të Allahut dhe urdhave të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nuk ka gjë nëse mërzitemi ose çajm. Ka pas rast që pejgamberi alayhi salatu wassalam ka kajt për djalin e vetë, apo? Dhe i ka thënë, ja Rasulullah dhe tia? Po, se është normale, rjedh, loti rjedh. Kur të vdes një dashën ti një mac me bo me të cof, edhe mërzitësh e lima për shembull një fëmijë apo një me gruan e babën e nonën që me vite të tëra janë familje, po dhe jashtë familjes në shoqëni për shembull që e ke pa në xhami edhe mërzitësh. Që nuk e shemo. E lëra mo që e ki të afërt. Nuk ka, si shtam, nuk ka gjë të mërzitemi, themi vetë se ato që e kënaq Allah subhanahu wa taala. Po ashtu pejgamberi sa më ka thënë, është për të çuditur me besimtarin. Çudi ka thonë është me besimtarin. Pse? Kur e godet një e mirë, ai falenderon Allahun, ka problem. Kur e godet një e keqe, një sprov, bon sabër, prap ka problem. Do më thonë, këta kthesh është mirë për besimtarin. Këta kthen. Thot çfarë nëse i vjen një gëzim e falenderon, dhe nëse edhe është mirësi për të. Nëse godet një fatkeqësi bën durim dhe është mirësi për të, e kjo s'ndodh me dikë tjetër vetëm me besimtarin. Kur njerëzit e humbin hijen e bukur të besimit në Zot, atëherë çka u bën dëshmitar të kësaj kohe që, domethënë i shkatru njerëzit edhe bin depresion pastaj. E zakonisht shejtani, xhenët, shejatin ndikojnë kur personi është mërzit madhe. A keni vërejt për shembull kur i ka vdek fëmia dikujt, nona ose mua, ose baba ose mua, apo ku e di unë, ka rënë depresion. Se nuk e ka menaxhu mirë atë mërzin, dhe kur ti nuk e menaxhon mirë mërzin, çat ty të godet shejtani. Shejtani të godet kur je në mërzi, kur je në knatësi, në gëzim të madh, edhe
kur jenë gaflet, edhe në gjunoha kur t'je. Qëto jenë pikat, kohët e dura ku shejtani të godet. Keni vrejt për shembull dikush që është i smut, e ka kancerin, në fillet e para, thot po bëj sabër anë i këni, kada ka dole veç e she të mërzit hala më shumë. Kur të she mas 1 javë, 2 javë, shumë më shumë smu. Pse se këtë lidhet me sistemi nervor. Edhe shejtani lun rolin e vet, të godet, me përshpëritje, me vezvese, kur ta she vetin veç kera për tokë krejt. Për atë arsye duhet me bë sabër që në goditjen e parë që ka thonë pejgamberi alayhis salam. Tek ehli sunneti wal jamaa, muslimani nuk del nga rrethi i islamit me kryerjen e gjunat. Përkundrazi, edhe pse çto vepra kretin gjunahet të mëdha, por nuk janë kufriate që të nxjerrin mbi fes. Apo për shembull na kemi hadithet e pejgamberit alayhis salam që thot nuk beson ndonjëri nga ju derisa të doj për vllahun atë që do për vete. Nëse nuk beson Ibrahim, çka i bjer? Rregullisht. Nëse nuk beson ndonjëri nga ju derisa të doj për vllahun atë që do për vete, a i bie që ky si beson Allahut? E dyta, pasha Allahun, thot, hala ma fort. Pasha Allahun nuk beson. Thot, pasha Allahun nuk beson, ai që se siguron komshiun nga të këqijat e tij. I moralin, kohën që e kryen immoralitetin nuk është besimtar. E çka është atëra? A o qafir? Momentin kur bën zina? Është qafir, so qafir. Po ky po thot so besimtar. Çka është? Është muslim. A kemi thonë, muslim, mu'min, muhsin. Para meno për shembull vllaznit rrethi tjetër i vllaznive muslimanëve, kur hiç nuk kanë guderse edhe i lexojnë çdo hadithe. Çka bëjnë këta? Kërdi. A bëjnë kërdi? Pejgamberi sa po thot, imorali, zinaçari, gjatë kohës bërjes zinos nuk o besimtar. Tash pyetjen ja bën ti. Nëse vdes në çat moment, çysh vdes? Do çafer vdes. S'është ashtu. Është musliman. Po gjunaqçar. Pi besimtarit bëhet musliman. Popullata jonë çka janë? Besimtar apo musliman? Musliman janë. Besimtar inshallah themi. Inshallah. Bukur. Disa nga dietarët kanë mendime të ndryshme për sa i përket qëllimit që kihet në këto hadithe, disa nga nuk japin mendim, i marrin hadithet ashtu siç kanë ardhur duke i kuptuar, disa kanë hyrë në atë kapitullin e kërcënimeve, si për shembull për çështjen e namazit. Apo çështjen e namazit që thot kush nuk e fal namazin ka bë kufër, gjitha i lojnë thot çashtu si janë kërcënuese, tekste kërcënuese këto quhen. Për mia kallëzu çfarë rreziku i madh është lënia e namazit, apo i morali sa çështje rrezikshme. Mirë, po kur him pastaj në gjykim, thebi që kjo është mëkat i madh që nuk të nxjerr nga feja e Allahut subhanahu wa taala. Disa dietar e pohojnë tërthorazi, shpjegimi më i mirë është ati i Sheikhul Islam Ibn Taymiyes, besimi është dy llojesh, në një lloj të ndal nga të futurit në zjarr, lloj tjetër thot nuk të ndal nga të futurit në zjarr, por të pengon përjetësinë në zjarr. Domethënë futesh në zjarr për shkak të gjunajt, por në fund kemë dal me lenin Allah subhanahu wa taala nga zjarri. Hadithi tjetër është hadithi 163, Aisha radhiyallahu anha thot kur u smur pejgamberi sa disa nga gratë e tij po përmendnin një kishë që e kishin parë në tokën etiopiase me emrin Maria. Umu Saleme dhe Umu Habibe kishin ardhur në tokën e Etiopis e po kujtonin bukurinë dhe pikturat e saj. Kanë ardhur dy gratë e pejgamberit alayhis salam, kanë qenë në Etiopi, edhe çka pikallzojnë Muhamedit alayhis salam duke qenë i smut Muhamedi alayhis salam. Pikallzojnë për zbukurimet e kishës që i kanë bë. Zakonisht i zbukurojnë ata, apo me idhuj, me statuja, me sene. Edhe pejgamberi salam tukon subhanallahu në agoninë e vdekjes, i smut tukon, peçon kryt nalt. Edhe pi fol, sa ato pi kallëzojnë tash. Kanë ardhur pi udhtimit, pi tregon. Thot profeti alayhis salam griti kokën edhe tha ata kur vdes ndonjë njeri devotshëm, ata, domethënë ahlul kitabi. Thot çka bëjnë? Ndërtojnë mbi varrin e tij faltore. Thot pastaj pikturojnë piktura. Ata janë njerëzit më të këqij tek Allahu. A ka prej ummetit ton që i bëjnë këto sene? Ka. A i bëjnë ndërvisht?
A I kemi halana në për xhamit tona që I kanë bo, që na po hekim me ato? Po. E ka bo xhami, fëmija vet e varros në xhami. Xhami varë jo varë vëlla. Çape varros në xhami. Po mi kallzu që e ka bo babaja në me xhami. Dërsa pejgamberi sa po thotë njeriu më I keq është ai I cili e ndërton mbi varr, domethënë në xhami. Umu Seleme dhe Umu Habibe emigruan në Etiopi para se të martoheshin me të dërguarin Allah sasam, dhe thot profeti alayhis salam kur e kapi smundja vdekjes, të dyja gratë po I tregonin për bukuritë realisht, jo që kanë shku, se unë thash kanë shku, po më herë për çështjen që ka qenë më herët. Dekoracionet, pikturat që I kanë po në kish, vendin e emigrimit, ndërsa pejgamberi sasam nuk e pengoi smundja që me këshillu. Në ato momente para vdekjes smut e çoi kokën edhe I këshillai. Nuk e ndali smundja. Nuk e ka ndal as lufta me këshillu, midis luftës. Në beti u konë me thonë lele, se muslimanët se po bëjnë keq, le të bëjnë na qafirin e kemi përpara. Se I nim do musliman për shembull. Kur na këshillojmë, kur na kritikojmë, kur na paralajmërojmë, do të qafirin na ka I për mi kry që Palestina po digjet ti po na kallzoni me vlydin. Zban. E çka ka kjo dalidhe o vëlla, çka ka? Çfarë ata as në dispozicë pe kallzojnë. Qafira çdo herë kanë me sulmu. E çfarë më bota është qafira që be sulmojnë? Qafira sulmojnë, kush ka mundësi me lufton, që e ka nëpërmjet shtetit, s'ka mundësi, normalisht, na me lëshu per krejk, këtë mi prish të dispozitat, ndërlidhje koti, apo ndërlidhje koti është kjo. Pastaj thot, çfarë përfitojmë nga ky hadith? Ndalimin ndërtimin mbi varra, pasi është përngjasim me politeistët dhe elementet e shirkut, pastaj thot të ndaluarit e pikturimit qenieve të gjalla, sidomos njerëzit devotshëm, që mund të sjell fitne. Ibn Daqiq al-Eid thot këtu argumentohet ndalimi I këtij veprimi e kështu me radh ky shtrëngim ishte në kohën për shkak të afërsisë së njerëzve me kohën e adhurimit të putave, ndërsa tani në këtë kohë që është përhapur Islami, janë forcuar themelet e fesë, disa thonë dhe nuk ka problem. Demek sot idhujtaria nuk ka e përhapur te ata që e din fen. Çfarë jepni zër ju kundër përmendorëve, kundër statujave, kundër varreve në xhamia, kundër kësaj, kundër asaj. Ma thënë njeriu me logjikë të shnosh në shekullin 21 nuk ka mundësi me shku me lut tyrbën e varrin e idhujt e ku e diune. Mire ti s'pi adhuron, e gjenerata tjetër? A e din ti çka ka menduar gjeneratën tjetër? Që shkon në kohën e Nuhit alayhis salam? Adhurimi. Në fillim njerë ata I kanë bu, jo mi adhuru, veç mi përkujtu. Me thonë Ibrahimi jo të burri mirë, edhe me bo aty pikturë, edhe çka me thonë? Wallahi u konë burri mirë. Tu e këqyra tona me adhuru Allah, në kjo fillimisht nuk o shirkë. Po mastaj djemt tonë, djemt e tyne, shetani I ka përshprit e I ka thonë, a di pse baballarët e juj I kanë bo ato putat, ato statujat, mi adhuru, edhe që tu ka fillu shirku. Pra ato se Islami, pse dietarët e ehli sunnetit aq kanë shku larg subhanallah, edhe pse ka prej dietarëve që e lejojnë, edhe fotografinë se kanë leju. Pse pikërisht për çta? Shkaku që ç'kjo sebeb mundet më bo me shku deri te adhurimi. Siç e qita një video që dur një krishtere katolike, edhe tha kum shku në katolike kroate, kum shku than atje në Gjermani, tha hina në kish aty, edhe pesha tha një njeri kishim bo tha si idhull, statuj tha me mjekër të bardhë dhe sena një këni, edhe tu e majtë në dorë një fëmi, tha kusha ky? Tha Zoti Jezusi. Zoti Jezusi thënë ata. Mirë tha unë tha pedi tha mbas të fotos tha që ky so Jezusi se unë tha I dia po kupton ti mbas të fotos unë pedi kusha Jezusi para vana. Hajtë mirë. E ç'ky tha që pe mon çto? E tha ky o Zoti. Hëtë smar pjabon, jesil ti normalan be pjabon. A I normal bre ti. Që ky Zoti tha, Gospodjice Izaji Napoli. Zonjush dil për jashtë, aja ka bo aja ty udhëheci. S'ka përgjigje. Zotin e kanë vizatu, edhe Jezusin. E ta që kanë bo? E kanë bo me ChatGPT. Apo të në Gjermani. Shkon aty rëfesh edhe flet me ChatGPT-n, edhe a I të kalzon të qysh mu pëndu. Po, ma dhejgjë që të dërejgjë e gara.
Neveviu thot, pikturimi i kafshëve është nga gjunohet e mëdhaja, pasi i kanosit ky paralajmërim dhe kërcënim i madh, pra krijesat që kanë shpirt, ndalohen të pikturohen si dhe gjërat që bëjnë hije si statujat. Profeti alayhis salam ka thënë, kush nga ju shkon në Medinë, mos të lër pikturë vetë se ta heq atë. Hadithi i fundit, i parafundit, Aisha radhiyallahu anha thot, profeti alayhis salam në smundjen e tij prej secilës nuk u ngrit më, tha, mallkimi i Allahut qoftë mbi çifutët krishterët që i ndërmorën varret e profetëve të tyre si faltore. Thot Aisha, po të mos qëndronte kjo arsye, do të ekspozoj varri i tij, ekzistonte frika të mos ndërmerrej si faltore. Pse u varros pejgamberi sa në shtëpinë e vet, shtëpinë e Aishës? Pikërisht për çeta. Shkaku se njerëzit kishin më shku me adhuru. Edhe duaja është, sebepi është duaja që pejgamberi sa ka bu, dua ka thënë, ja Rab, mos ma bën varrin tim idhull që adhurohet. 15 sheku më kalu, hala nuk adhurohet ai vend. Samiri ka bëu, Samir ka punu aty, e din që ty para varrit 15 shekuj aty, që 15 shekuj nuk adhurohet aty Muhamedi alayhis salam. Duaja e tij hala qëndron. Veç para më mos me pas dikush aty. Çka but të merr bot aty. Të merr i bot. Sa ato që i thënë ato sufit, ato tespita. Ku me di çdo sen, çka është e mundshme, e kishin bu sufit aty. Edhe pse po munohen me bu, po ata që janë aty që punojnë, ma thonë, ju thënë hez vazhdoni. Pastaj thot, çka u bë në kohën e pejgamberit alayhis salam, kur vdiq Muhamedi alayhis salam, e varrosën te Aisha, te shtëpia e Aishës. E tash xhamia me shtëpinë e pejgamberit alayhis salam është afër, ngjit është. Në kohën e Omar ibn Abdul Azizit, rahimahullahu taala, u zgjenu xhamia, zgjenu. Masti Abdul Malik ibn Marwan ndohet po, e thotë që Uthejmini, në kohën e tij është fut shtëpia e pejgamberit alayhis salam që njëkohësisht varri pejgamberit alayhis salam në xhami. Dhe kjo është vepër e tij bidat. Përkundër asaj që ka qenë musliman i mirë, ku diunë, ama e ka bënë bidat. Edhe çka kanë bë, për mendoj kanë bë 3 mure. Edhe më duket hermetikisht është e mbyllur, a është hermetikisht, kërkush s'mundet me një aty. Hermetikisht është varri i mbyllur. Edhe vetë pushteti me dasht është hermetikisht. Normal pushteti me dasht i mund me thyej, me imrana, ama kështu nuk ka qelsa për me hi. Edhe kjo është shumë e mirë. Se kërdi kishin bu sufit. Edhe pse i kanë bu 3, do me thonë 3 mure i kanë bu, që mos mu përzime, po prap është, në gjithë është me xhamina, do me thonë ka imrana me një aspekt. Apo jënë munu, thjesht. E nuk është argumentu se disa që na kur i thëshim për shembull këtu në Prizren ka pas xhamia, kur i thëshim që nuk është ky argumentim, thotë jari pse te xhamia pejgamberi sa ka varr, edhe na duhet me pas. Po s'është ky argument, apo kupton? Aty nimi namaze i kish problemin. Nuk është xhamia jote si atje. Pastaj thotë ndalimi i prerë absolut i ndërmarrjes së varreve si faltore dhe të falurit në to, Sanani thotë ky veprim të çon në madhërimin e të vdekurit dhe hadithi fundit Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sa ka thënë, kush dëshmon në një xhenaze derisa ti falet namazi ka shpërblim 1 kirat. Kush dëshmon prezanton derisa të varroset ka shpërblim 2 kirate, i thanë që janë këto 2 kiratet, tha janë sa 2 male të mëdhaja. Më i vogël i tyre është sa mali i Uhudit, para mëna. Sa 2 male të Uhudit, sa janë të mëdhaja ki shpërblime nëse e fal namazin e xhenazës edhe ja shton me shku me varros. Para mëna, subhanallah. Kush ka qenë që çdo ditë ka bëu çto? Ebu Bekri, subhanallah. Allah i madhruar është i but me robërit e tij, e do që ti mësoj shkaqet e faljes kur ata janë duke u ndarë nga dynjaja. E merita më e madhe faljes namazit xhenazës dhe përcjelljes së saj derisa të varroset deri në takimin e radhës me vizitën e varreve apo edhe me kapitullin e zekatit. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu ju shpërblet.